Frymarrja Demokratike çeli zyrtarisht fushatën elektorale pas ditën e kësaj të hënë, gjatë një takimi në Hotel Tirana me antarë, simpatizantë dhe kandidatët e saj në 12 qarqe. Në fjalën e tij, kryetari i Frymës së Re Demokratike, Bamir Topi, u shpreh optimist për rezultatin e 25 qershorit, ndërsa theksoi se synimi mbetet për fajsimin në kuvendin e arshëm si dhe krijimi i grupit parlamentar. Frymarrja Demokratike ka një program ekonomik vizionar, shkencor, të bazuar tek prioritetet e zhvillimit të vendit, me taksa të pranueshme, nuk jemi abuzivist të themi pa taksa. S'mund që ndroj një vënd pa taksa. Por nuk jemi abuziv që të themi që kemi taksa të ulte dhe nga ana tjetër, të dërmojmë njerëzit. Ndërkohë, sekretari i përgjithshëm i Frymës së Re Demokratike, një herazi kryesues i listës së FRD-s për qarkun e Tiranës, Gazmen Doketa, u shpreh se kjo forcë politike do të përfaqësojë në kuvendin e arshëm zërin e qytetarëve të përjashtuar nga grupimet e mëdha. Sot është dita që Fryma Re Demokratike të përfaqësoj zërin e çdo qytetari të ndershëm. Përfaqësoj zërin e atyre familjeve të mëdha, të cilat ndjehen të përjashtuara nga kampet e vjetra politike. Përfaqësoj zërin e ishtë përndjekurve, të cilët nuk i gjen as gjëkundin ato subjekte politike. Fryma Re Demokratike kandidon në një palë zgjedhje parlamentare për herë të dytë, që prej themelimit të saj në vitin 2012.